Mirë mbrëma, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Emisioni sotëm do të realizohet online për shkak të pandemisë. Unë sot kam të ftuar studiusin e njohur profesor doktor Sazan Guri. Zoti Guri, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju. Sot ju keni prezentuar gjetjet e Kuvendit Kombëtar në lidhje me gjuhën shqipe. A mund na i thoni shkurtimisht kush janë ato? Neve sot organizuam një mini kuvend, bile mini mini kuvend me 15-20 studius, ku neve do në fakt në kushtet të tjera, do kishim mbajtur një kuvend ndërkombëtar, ose më sakt edhe mbarkombëtar, lidhur me edhe përkujtimin e Kongresit Manastirit, edhe të Kongresit Korilianos, 1925 vjet, Kongresi Korilianos në Kalabri që holli bazat e ABC-s Shqipe, me Ironin Deradën, në vitin 1895, dhe në 1908, pasëndaj, ato u sankcionuan në Kongresin e Manastirit, i quajtë ndryshë Kongresi ABC-s. Dhe neve në përkujtim të këture dy kongreseve, do thosha të famshëm, apo të rëndësishëm, apo kuptim plot për gjuhën Shqipe, neve organizuam këtu 10 muaj mënyrën e mbajtjes e një kuvendi ndërkombëtar apo mbarkombëtar ku u paraqitën rreth 40 kumtesa që janë pikërisht në këtë libër. Këtu janë 20 kumtesa, janë dy libra, libri 1 dhe libri 2. Dhe sot vetëm autorët erdhën dhe lanë mesazh. Nuk e mbajtën dot referatin në kushte të cunguara një orë sepse ishte planifikuar për një ditë të tërë me 10 orë punime shkencore, por u planifikua që të ishte ndryshe për shkak të situatës. Dhe sot, se cili nga autorët, ose shumicë e tyre, më sakt, lanë vetëm mesaje për mbajtjen, mirë mbajtjen, për suksesin, për evolimin e gjuhës shqipe në mijë qarë apo në shekuj. Dhe kjo ishte sot një lloj organizimi. Outputi kryesor i këtij kuvendi, zoti Guri? Outputi është një lloj rezolute që ne prolluam nga me ajsa u njojtën me njëri tjetin, po në fakt ne kemi 2 muaj që i kemi shkëmbyer kumtesat me njëri tjetin dhe arritëm që edhe ti botojmë, kështu që ne njifemi me kumtese dhe përgatitim një, ne quajtëm kërkes për zgjidhje, në formën e një karte të barë, ose të një rezolute. Dhe këtë do ja drejtojmë, kjo është outputi, ose produkti, që do t'ja ushqojmë personave kyç vendit, duke fillu nga presidenti, kryeministri, kryetari Akademisë Shkencave, Shqiprima, që do rrish veriu të Kosovë, apo dhe institucioneve tjera publike, si albanologike, në Maqedoni, veriu të Kosovë dhe Shqipri, dhe t'i tregojmë atë që ka rëndësi, jo vetëm thjesht mirëmbajtja e gjuhës shqipe, po edhe detyrimi që ka çdo shtetas, apo çdo nxënës, apo çdo student për gjuhën e amës së vet. Për shembull, një nga këto është si gjuhën shqipe neve ta japim provim si matematika në provimet siç e kanë shumë shtete të tjera, provimet e maturës, ose një nga këto është si të bëjmë që të flitet me terma të pastra të shqipes, ose një nga këto është që shumë studenta të filologjisë mbrojnë disertacione apo diploma se si gjuha shqipe ka marrë nga gjuhët e tjera, po ndërkohë po thuaj se mungojnë diplomat si gjuha shqipe i ka lënë gjuhëve të tjera. Pra, gjitha këto të mbledhura në një rezolut me 42 kërkesa, ne ky është dhe produkti që ne do të çojmë së shpejti institucioneve kyçe të vendit për të përmirësuar. Keni gjetur mbështetje, zoti Guri, në lidhje me këtë iniciativë? Mbështetja e fillimisht kur ka një, ne kemi 2 vjet në këtë nismë dhe sigurisht ka 3 faza kalon një nismë e rreti. Në fazën e parë është faza e përqeshjes, faza e dytë është faza e kundërshtimit dhe faza e tretë është faza e bashkëpunimit. Unë mendoj që në dy kongreset e më pashme, njëra ka qenë pasi e më u bën lektati, e pasi e parë. E dytë ne kaluam me kongresin e Lushqes, 100 vjetor në kongresin e Lushqes, aty mund të kanë thënë, edhe mund të kanë kundërshtuar pjesa akademike ose pjesa institucioneve publike shtetërore, që kanë dhe detyrimin që të pranojnë dhe alternativa. Dhe unë mendoj që ka ardhur koha që të jemi ke faza e bashkëpunimit, dhe fakt ne kemi si norm etikën e mënyrës komunikimit me të tjerët, qoftin ata institucion publik, qoftin grup, qoftin edhe individ. Kështu që unë mendoj që ky moment në ky kongres ku ka sjell 40 referate, do thoshja të niveleve të larta shkencore akademike, për shkakun vjen interpretimi i Gurit të Gjuxhës nga një profesoresh mirëditore, por që jeton në Rom. Guri Gjuxhës është 4500 vjet para Krishtit. Pastaj vjen interpretimi i këngëve epike të Iliadës dhe Homerit në gjuhën që si i lexon studiusi Asiri Boçi, ose kemi plakat
e Lemnosit dhe plaka e Balçit, se si ato lexohen me anë të shipës, ose kemi studime se si lexohen dhe vepra monumentale, pasyra, gurevari të Etruskëve, si lexohen me anë të shipës. Pra nuk themi kështu që juar shipë ynore, nuk merremi me folklorizma, po merremi me atë që ajo që mungon, ajo që është grevishur keq, ajo që është thënë keq, ajo që duhet thënë që është të gabim, ajo që është të më shumë me fuqi nga të tjerët, edhe jo me fuqi të brëndshme. Dhe ne i mshojmë asajt vërtete, mundohemi të gjejmë vërtetat, mundohemi të gjejmë atë që është plur, që diku është plur arese, diku është plur me qëllim, edhe ne mundohemi të shkonim të plur. Dhe bëhemi forcë e gjeteve, e bashkëpunimit dhe ndoshta e rizbulimit apo e heqjes të plurit, por ama që bëhem fakte dhe të gure apo të dëna për të ngritur një mur, që është muri i mbrojtjes dhe evolimit të gjuhës shqipe. Nuk kemi në atë nivel që ose nuk duam, nuk e kemi në natyrën tonë që të anatemojmë as grupe, as institucione, as individ. Përkundazi, janë breza të tjerë që do vlerësojnë punën që bëjmë për të simbolizuar një vlerë të kombit. Kështu që kjo është edhe mbajtja e kongresit, neve sot sapo e mbaruam, ndërkohë nesër ne shkojmë në manastir, një grup përsëri i vogël, rreth 10-12 veta, për të përkujtuar këtë ngjarje të madhe që është kongresi i ABC-s. Pak edhe nga situata e pandemisë në vend, domethënë. Eksakt, po. Edhe vetëm që ne rikujtojmë këtë në 22 nëntor të 1908-s, pikërisht në atë sallë që është mbajtur, atje do shkojmë dhe ne, do lexojmë rezolutën pikërisht për akademitë, për qeverisë të tre shteteve ku apo katër shteteve ku jetojnë shqiptarët dhe kjo do jetë edhe mbarimi i kësaj që bën revokim të ngjarjes apo të përmbledhjes të historisë së ngjeshur, sepse shqiptarët kanë një histori shumë të ngjeshur dhe gjuhën e kanë patur mjet për të kapërgjyer vështirësitë, mjet për të mbijetuar. Ndryshe nga kombet e tjera që gjua fitet nga 40 ose nga shtetet e tjera që gjua fitet nga 40 kombe, ne jemi ndryshe, ne jemi një komb në disa shtete, por ama ne jemi një komb dhe na lidh gjua kudo që shqiptarët janë, nga Zelanda e Re deri në Alask. Kjo është një pat i madh që nëse gjuhët e tjera, finishtja, hollandishtja, apo gjermanishtja, apo anglishtja, flitet nga shumë kombe, ne jemi një kombë që flasim një gjuhë. Dhe është pasuri, është gjerdan i artë dhe pasuri jo vetëm e shqiptarëve, për pasuri e Europës, sepse shumë fjalë të një rokshe të gjuhës gege janë baza e shpjegimeve të gjuhëve të perëndimit. Ka shumë në fjalorin që unë ka ngatitur si rok me lenishten, me gegnishten, aty del që në qofë se gjuve të përëndimit u eqim roken e 4, 3, 2, roke a para që në gegnisht existon, në gjuve të botës nuk existon, në gjuve të Europës, në sakë. Kështu që ka, kjo është, jo se është një gjetë e madhe, por jemi kja jo që quhet blerë, edhe ne përpiqemi të ruajmë të blerë, diku është gjuhë, diku është veshje, diku është një gjem apo bombë historike, diku është një pasuri kombëtare që është një kala, një kështjell, apo një simbol, si që mund të jetë flamuri që nuk është bizantin, por një flamuri gjetur ke i titët 2000 vjetë për para Krishtit, apo një flamuri gjetur dhe i bërë 110.000 vjetë në kohën e Zeusit, apo festat pagane që janë baza e festave të krishterimit, pasaj u bën baza e festave të tjera, pasaj vinë se si institucionet sot që kemi neve të 2-3 feve, dhe fjala edhe të krishterimit, edhe të muslimanizmit, apo edhe të bektashizmit, janë institucionet që ngrihen mbi institucion të vjetër para paganor, ose bile të kohës para krishterimit. Pra, gjojnë institucion, për shembull, kishën e Dubrovnikut, kishë ortodokse, i thot ajo me zë të ullët, gjo se kjo kishë është ngritur mbi një kishë ilire, dhe vetë kishë ilire, dhe thot, është ngritur mbi një kishë pagane pelazge, sepse gurët e vjetë të mlejnë në Dubrovnik, të kishës ortodokse sot, është kishë me dërte, duke si pronë e kombit grek, pa është pronë e kombit shqiptar kisha ortodokse. Po edhe ajo e ngritur mbi kisha katolike mbi kisha bazilike të viteve të para të krishterimit, dhe vetë kisha bazilike e ngritur një mure pagan të fesë të ilirëve apo pelazgëve para krishterimit. Pra, kështu sa të lidhura janë gjërat. Dhe kjo vazhdimësi e madhe, që ju e përmendët në titullin e emisionit, është një vazhdimësi që nuk është vetëm për historinë, për civilizimet në Shqipëri, është edhe për gjuhën, edhe për veshjet, që nuk është rasti që ky popull është i vetmi që ruan edhe simbolin e plisit apo takies, ruan edhe xhamadanit,
ruan edhe të gjubletës, ruan edhe të veshjes militore të kryqit tyre, por ruan edhe të kësulës militore që ka mbajtur gruaja e Hektorit e Kuba, e ka edhe gruaja e Hektorit, e ka edhe militoria sot, i thonë 3210 e njëta veshje. Pai ose kinda spanjole, fustani skoces, është një njëjtë me marshinë male. I njëjtë me 459 kinda të përthyra. Pra si ka mundësi të ketë numri barabartë, si ka mundësi ti kjo ngjashmëri? Ose xhubleta e marshisë male, është njësoj me xhubletën e Kretës 2010 para Krishtit. Pra gjëra të tilla ne duhet evidentojmë, jo për të mburur, por të jo çoqim absolutisht, por na duhet të njohim historinë që të kemi barabartë në kohët e sot. Gjetje shumë interesante nga kuvendi, profesor, dhe urojmë që kjo të vazhdoj, kjo iniciativ, sepse gjua ka rëndësinë vetë në rolin i identitetit kombëtar. Duke u ndalë ushtrisht në qendë në çështje kombëtare, siç është çështja e detit, ju keni qenë shumë aktiv në lidhje me këtë gjë. Si e parashikoni se do shkojë? Bravo, shikua, është historia dhe gjusia që të ndihmon në këtë çështje, se ka shumë njerëz që ndonjëherë qëllimisht edhe më ngatrojnë, edhe thonë që po ti nga i di, po ti furtet së shumë fusha, ka shumë njerëz që ngatrojnë qëllimisht. Në fakt, njëra dituri është i punë e duarve. Njëra dorë lan tjetrën, dyra lan fytyrën. Edhe dituria ndihmon. Pra, është kjo histori, kjo gjusi që ne e kemi një talent të fshehur te mua me shaka, ose e kemi pjesë të studimeve tona, nuk brellim nëpër bingo, nëpër dingo, nëpër çaka këtu, nuk brellim këto gjëra ne. Dhe ai që tjetri e ka pushim parën e sporteve ose e bingon, un kam kënaqësi leximet e librave historik apo gjuhësor apo etnokulturor për vendin. Dhe kur i mbledh toti historinë dhe gjuhësin apo etnokulturën, më ndihmon shumë për të mbajtur këndarja e kufive të detit. Dhe kufive të detit sot që unë ne e quajtëm në intervjues dy javë përpara me shumë njerëz të nderuar, me profesorin që keni ju në Durrës, zotin Osman Metalla, me profesorin admiral zotin Vladimir Beja, me edhe me profesorë të tjerë, dhe aty neve, si të thua, venduam këtë gjë, që vajtja në Hag është një noterizim i humbjes. Edhe e quajtëm një shkes, po pa e shumbje, po vajtja në Hag e shumbje, sepse pare mirë mund të shkoni në Hamburg, pare mirë nuk dim se të fashkon njërë, nuk dim se të fashkon në Hag. Asnjëherë nuk dim se çaj qëndrimi ka politika shqiptare, lidhur me vendimet e gjykatës kushtetuese që nulifikoi, që zeroi të gjitha gabimet e skaluara. Pra, gabimet e skaluara 2008, 2009, 2010, asën 2008 është gabimi që u hoqën kufit e urave të brendshëm me parlament në 2008. Kjo është një, nuk e di, mund të quhet çmenduri, është fjalë mediatike, nuk e di. Marrëzia, më fal, me gjitha fjalë. Marrëzi që në 2008 në parlamentin shqiptar janë nequr nga Karaburuni, kepi i Gjuzës dhe deri në kepin e Stilos, Poshtë, Saran, janë një që kufit e deteve territorial, të urave të brëndshëm, dhe Shqipëria është lënë pa kufi zonash të urave që janë të brëndshëm territorial, pasaj vjen ambigues, pasaj vjen dhe ndarja për zonda ekonomike ekskluzive. Atër kjo është gabimi parë. Gabimi tjetër është ajo marrëveshje që u iniciua në 2009, me një sforcim nga pala greke dhe me një dakorsi quhet të pjeshme të plot, nuk më duhet fare, po ishte një gabim që gjeti gjykata kushtetuese. Dhe kjo gjykata kushtetuese parashikoi se si anashkalohesh potenciali i presidencës, parashikoi që ishte me një fuqi, ishte edhe kjo situash gjykata kushtetuese e theksoi fort që ishte nuk mund të kenë fuqi të barabartë me kontinentin. Dhe 4-5 gjete të tilla, ne nuk i dim qëndrimi ka marrëveshja negociatore e qeverisë sotme, që dikur ishte ajo që hodhi gjykatë kushtetuese në 2010, dhe sot u kthyen majorancë edhe merr vendime të njëanshme. Dhe jo vetëm kaq, kemi një që nuk është që është metaforë, nuk është aka, që në 10 fiks dje fjala, kryeministri grek tha që ne do kërkojmë që 6 milin ta kthejmë në 12 milje. Dhe në 10 minuta kryeministri jone përshëndeti. Dhe 2 ditë më vonë jo se po përshmen, po i thanë që si mundet përshëndes është një tekalim të normave të detare, kur ajo gjithë jetën pala greke, ose shteti grek, e ka patur 6 milje këtë marrëdhënie, jo vetëm me ne, po edhe me Turqin, edhe me Egjiptin, edhe me Shqipërën e tjerë. Dhe kryeministri jone përshëndeti, dhe ata greket vetë tonë, kryeministri brëndës, dëngas ose kocijas, ose ministri jashtëm e atesh, që ne fitojmë 12.000 km2 sa Thessaloniku. Atëre, pjotja është,
Ky fitim në kilometra katror në det. Në kurisë të kujtësh. Në kurisë të Shqipërisë pra, një pjesë e madhe, edhe në kurisë të shteteve të tjera, sepse zgjerohet nga 6 në 12 milje. Çfarë do të thotë? Kjo është një që nga 6 vetë 12, që ai përfiton. Tjetra është ai e bën matjen në Othonoj, në Erikuza. Ndërkohë që matja duhet duhet në të paktën në gatishin e Korfuzit, që mund të njësohet gatishi i Korfuzit me shteti shqiptar, që është Karaburun Sarand. Pra këtu është tembra Akili sipas jush. Urdhoni? Këtu qëndron tembra Akilit, domethënë në këtë çështje, domethënë. Bra, tembra Akilit është kjo. Kjo se ishi Othonoj, jam e leo. Ishi Othonoj ka pikë të pjesme me marrëdhënie me Italinë, me 33 pikë, 1/3, por në zonën ekonomike ekskluzive ka 0 pikë. Po matja mund të marri një territor me 33 pikë. Nësa në vendin tonë, Othonoj barazohet me Karabrunin dhe merr 50 pikë. Pra ndahet në mes Karabruni, Himara, Dermia, deri në Sarand, ose deri në Himar, mirë thash, deri në Borsh, ndahet në mes me Othonoj dhe Erikuzën. Kjo është e tmeshme, që Othonoj me 300 banorë, që janë që qojnë vetëm për kuti zjellore ata njerën kaq vite, edhe Othonoj ose ishte Faros, që 10.000 vjet i ka përkitur Shqipërisë ky ishu, 100 vjet kanë që kanë ata, 120, edhe ai tash i kthehet në ishu kontinental. Kthehet në sigurisht tokë kontinentale dhe barazohet me tokën kontinentale të Shqipërisë. Dhe merr 50-50, që në kohë duhet merrte 33 pikë. Jo vetëm kaq. Po ai llogaritet të marrë hapësira dhe në zonën ekonomike ekskluzive. Kur shembujt e botës, thot i malli profesor Osman Metalla, shembujt e botës janë që ai mund të marrë një parcel të caktuar në 3 milje apo 6 milje apo 12 milje, po ai ka 0 pik, siç është Anglia me Danimarkën, siç është Bangladeshi me Myanmarin, që ishte merr milje, por nuk merr zonë ekonomike ekskluzive. Nësa këta duhet marrë një zonë ekonomike ekskluzive, e gjitho të marrë një zonë ekonomike ekskluzive, ishu e fënojt, të vi përbalë Karabrunit. Po e di që të vi përbalë Karabrunit, do të që kur të e gjithë një tërthore e nga përbalë Karabrunit det, se deti është det, ajer dhe tokë. Pra nuk është e mori vetëm 350 km/h det, po do marrë dhe ajer, do marrë dhe det ujë, do marrë dhe nën tokën detare naft, gaz, që mjërë që mund ketë. Që unë e di nga studimet e mija geologike që kam qenë në kabinet e përgjistimi, e di që nafta aty nuk mungon. Do shta, kjo është arsye pse po bëhet kjo gjë. Eksakt, po është arsye që kalon tubacioni izraelit për në Itali pra. Atëherë aty duhet të kapi sipërfaqe ujore, ekonomike, diku territoriale, diku të brendshme, diku dhe ekonomike ekskluzive, dhe ai merr jo vetëm tubacionin, atë koston blerën e përfitimit, po ai merr historinë, ai merr pasurinë ujore, ai merr ajër, ai merr tokë, ai merr nën tokë. Prit, s'ka mbaruar marrja e tij. A i merë që me interthore nga përbalë palasës edhe deri në Gramos i e një tërtore, a i fiton Borjo e Pirin, që është përmet Berati, Tepelena, deri në atë që ka andrë, afre Elbasani, edhe deri në Gramos, ku ka rëndë disa ushtarë grekë që në kam pushtuar në dy sënë andrë të ushtarë, ka borë incidente me neve, dhe e qonë ushtarë i rëndë, dhe a i kërkonë sot 200 vare të tjera, Greku kërkon sot, ala greka, jo greku, kërkon 200 vare të tjera për ushtarët e rënë. Mi po, politika e shtetit greka është që atje ku bie ushtari grek është tokë greke. Ndryshe nga ushtarët anglesë që ka rënë Shqipëri, që nuk është tokë anglesë, më rënja e ushtarëve anglesë në Shqipëri, apo e ushtarëve gjeman, apo ushtarë, janë ushtarë pushtus. Nësa, ushtari grek nuk qëtë pushtus, se pak ka qenë pushtus, edhe qëtë tokë greke. Pra, në të loj ideologjie, që a i vjen në palas me detin, me ajrin, vazhdon një tërthore e tonë i eqë një vijë aty, vijë jo konvencionale, po vijë kufiri, dhe Borjo e Piri që aji ka 100 vjetë të lufton, sepse është koncepti ti Borjo e Piri, nuk është koncepti jonë. Ne shqiptarë njofim vetëm e pirë, vetëm qamërit, vetëm thesproti, njofim ne nga 10.000 vjetë kohë e Zeusit, sidomos nga 1200 kohë e Trojës, ku në Piri lindi Laerti, lindi Odiseja, lindi Nip ishte nga Mirdita, Mirmidon ishte Akili, ky është Epiri për ne, zemra dhe e Iliris, zemra e Pelazis, ku vetë Finiqe është zemra apo kryqiteti i Epirit, pra a i këto, jo rasisht, Finiqi sot, na i fshat, është bashkit, edhe bashkia me e malë, di, mbas Kamsës, bashkia me e malë në Shqipëri, është Finiqi, na i fshat që ka qenë Finiqi, të pak të në vitet e fundit pashirimit apo deri para 10 vjetës,
Definiti sot është nga deti, deri kufi me shtetë me palën greke, dhe atje përfaqës zezë janë, fshatat janë 100% me shqiptarë, dhe fshatat e tjera kërkojnë me dojë mos që të ndërojnë emrin e gjyshërve, emrin e prindëve, të ndërojnë e mbiemi që s'ka bërë vakit. Kjo për ndodhë në definiti sot, ku njerëzit ndërojnë emra gjyshi, emra prindësh, mbiemër të tyren, edhe sot për shkak të një pensioni 300 euro kthehe në minoritet apo kthehe në komsi grek, sepse e ka me vet deklarim. Kjo është një politikë e bilbile në tokat që jepet në Fimiqti, ai thot që nuk ja jap tokën kullosore një shqiptari, një tepelenc, një labi. Më mirë ta haj ujku dhe deri se sa ta haj labi. Thot për tokën shqiptare më. Dhe atje ngrihen A ke parë ndonjëherë ngrihen flamure, shkolla, gjurë në shtetin grek? Absolutisht. Këtu gjitha lulzojnë, me flamurë, me festa, me gjitha. Nuk janë kundrë. Unë jam për të respektuar, sepse deti jonë është deti paqes. Toka shqiptare është toke paqes. Por amanti ekspansionista, deri në tetë skajshëm, kjo nuk është mirë për partnerin, për shtetin shqiptar, si që është me delimitimi ose më sakt ndarja e kufive detar, të cilë kanë qenë të darë. Dhe Hagën ju më të rrasë nuk e shifnin në mes, po e shifnin të pozicionuar në në Greqisë. Bravo, atë falenderoj. Bravo, ti që nga gazetar shumë i mirë, se edhe gjoke, po edhe pyet pak edhe sakt, sepse tjerë i qenë të duan që të... Pra, Haga, e para njerë do shkonde në... Me që njësë nga, do shkonde në Hamburg, sepse Hamburg është gjukat civilit. Haga nuk ka gjukim të këtysh. Haga është gjukat luft. Tjetër, nuk e quam njena. E qonë vetë parla grekë, tjetër. E qonë kryeministri me dëshirën e vetë. Unë kam isë jarishë, i tha, para tre javësh. I tha, para zë grekë. Qfarë, shkojmë në Hagë. Po ti nuk e ke diskutuar këtë me qytetarët, me shtetarë shqiptarë, me akademi shqiptarë, me shkencëtarë shqiptarë. Ku di ministri që a pasuri, më falni, ku ministri që a pasuri e ka? Unë jam ndër të paktet inxinjera, nafte, që e kam studiuar atë zonë. Dhe vë dorën në zjarë, që pjesa e perëndimore e Sarandës, deri në Korfus, edhe deri ke Othonoj, është pjesë naftë majsë. Pasaj në dëritë Othonoj, nuk ka naftë, aty se është shumë e thellë baseni. Pra, në Othonoj, deri në Korfus, Sarandë, neve kemi strukturat që janë të njashme me strukturat që kemi naftë, si që është Delvina, si që është Cakrani, si që është Brezi Kurveleshit, si që është Marinza, si që është Visoka, Balqi, janë të njërëta struktura. Atere, ku di kjo kryeministër që ta pali kaq kollaj dhe kaq shpejt këtë loj bisede, që unë jam, e dini se arikë, do vemi në Hagë, po ti që përqo në Hagë, përqo një kontradit, se në Hagë shkojt me kontradita, që dy shtete, 20 vjetë, bërë negociata dhe nuk rënë d'akord. Në këtë rast, futet një tretë në mes, një arbitrë. Por neve nuk është se kemi rënë d'akord. Ne nuk dinë që pare njërë që ka bërë kryeministri me palën greke. Pra, në qofë se kryeministri, ishë kryeministri grek, zoti Tsipras, u shpre dhe tha, që unë tha, e te kalova tha, bisedën tha, me besimet të tare, me besimin vetare, si një besim kanë ata, me pjesën akademike, me pjesën qytetare dhe me shëqerin civil. Ta që të më thoi pala shqiptare, ka kryer biseda me akademik, me shkencëtar, me qytetar, me shtetar shqiptar, me besime fetare, me të katra jo, as me parlament jo, as me presidencë jo, as me vendimet e gjykatës nuk e dim si ka pala shqiptare. Pra në këto kushte, ne përqojmë në Hagë një ujdi, një ujdi që ata do të netorizojnë si humbje, dhe nuk e ka di të palesh. Se po t'ishe në Hamburg, mund t'kishe edhe ankesa dhe ankinime. Nësa në Hagë nuk e ku të pale shmëdi. Quat vendimi prerë, që të top, që pala greke, vjen në palas. Dhe piktura e Eduard Lirit, nga Imara, kur thot që dhe u dominon tokën, pra Imara dominon Othonoj, në atë kohë, sepse e vizaton kështjelën e Imarës, Eduard Lirit, 1828, dhe i del Othonoj për para, edhe ka një shprejë, the land dominate the sea, toka dominon detin. Pra, bje koncepti që ajo që është përbaldi detit teritorial që jemi neve, na bje Othonoj, dhe jo vetëm Othonoj që ka rrenë me kohë këtu e qimë djetë, ka shi na bje pjesa detare para Karabrunit. Pra, ata rezik vinë afer kepit gjuzës me zonë eksluzive ekonomike. Farona dyti, edhe shpikim që bërë, pasaj vjenë
Berati që ka në përkishat e veta ortodokse ka qoromile me shenja greke nga brenda, për të thënë që kjo kishë është 1510 apo 810 mbas Krishtit, apo 1210 përpara. Edhe prandaj edhe është shumë e rrezikshme politika në të rast ekspansioniste e shtetit grek, shumë e rrezikshme. Që nga zbuta që ne i bëjmë, që në librat historik nuk përmendet më zbuarja çame, marshimi biblik çam, kurëngjitë çame, nuk përmendet më. Absolutisht. Kështu që kjo lloj që pushtuesi na duket, pushtuesi apo zbusi, si bie, ai dëbusi na duket bashkëpunëtor, kjo ti nuk e di, do të marrë fund, por ne pikërisht edhe kjo është pjesë e akademisë së rëmit tonë. Edhe kjo është studimi i veprave ku jo se zbutet gjua, se ne jemi për paqe gjithmonë, jemi për rrugëmbar, por historia duhet thënë, sepse historia është pjesë e rënjve. Dhe pos dita se si kam qenë, nuk mund të di çam dhe nuk mund të di se ku të shkoj. Në këtë kuptim është qëllimi edhe i rrejme tona që kemi ne si bashkësi akademike. Urojmë që mos jetë kaq pesimiste outcome nga Haga, dhe më thonë, zoti Guri. Unë do kaloj tek çështja e fundit. Gjatë kohës që ne po bisedonim, dhe më thonë, për kur po bëshim gati për lidhjen online, unë informova që kishe botuar edhe një libër për çështjen e pandemisë, dhe më thonë, gjatë kohës karantinës. Kote fundit ka pasur një debat mes opozitës dhe qeverisë lidhje me numrat e të vdekurve. Si e shifni ju këtë debat e viktimave? Shua, rova toqja që edhe bisedën që bëndi, ne e mbështesim në studime dhe në shkrimje di, dhe këto me dërtesh si libër, ku fitë e dedi me disë ekitis, historis dhe drecis, me dërtesh libër, ku nuk është libër, është studim. Është tjetë i gjë libër i një shkrimtari, i një trilimi apo i një fiction, se sa këto me bazat vërtet. Bashkë autor me Zotin Kalaja. Po, me Zotin Kalaja, një nga kolegët e mi të ngusht, i cili ka qenë dhe promotor i shumë protestave për mbrojtjen e kufive deti. Zotin Kalaja në 17 apo 18 qytete e ishe aji që këteu ciperant për të ardhur që u takua me ministrin e jashtëm në Korç dhe nuk vazhdoj më ajo rrugë. Zotin Kalaja me shumë, me pak njerës. Në njerës ti që thonë në njerë, an honest voice, një zë i ndershëm, an honest voice is louder, është më e fortë than a crowd of people. Ishte projektuar vetëm më të fortë se turma njerëzish. Ishte projektuar vetëm për të qenë pjesë e bisedës, por nuk arriti për arsye shëndetësore. Ndërsa në këtë pyetje që ju më bëhet mua tani, ka të bëjë me ju bëhet pyetje që vdekjet e shumta të shtuara, shiko, nuk janë pjesë e kësaj gjëje, nuk e mund të them që vdekjet e shumta për mua shpjegohen sepse këtë e lla institucioni i statistikave shqiptare. Kështu që do të marr imi qen që nëse nga Covidi kanë vdekur 360 bie fjalë për atë 3 majorin e tretë, ndërsa vdekjet ishin 1200 në sa më mend ose 3-4 herë më tepër. Dhe kjo për mua është e shpjegueshme, sepse unë e kam thënë që në librin që kam trajtuar përballja me pandemin, është bërë në muajin mars edhe prill për 2 muaj dhe më kanë ndihmuar shumë doktrina e jogës ose njohuritë që kam mbi librat e jogës, më kanë ndihmuar dhe njohuritë që kam te kapitulli i shëndetit publik që unë bëj në studime mjedisore. Edhe këto më ndihmojnë, më detyrojnë që të mbaj qëndrim mbi lidhjen ndotje mjedisi dhe shëndet njeriu. Dhe kjo më ka dhënë një kulturë caktuar që nuk jam mjek, nuk jap këshilla mjekësore, absolutisht nuk pretendoj, por që të mbaj një qëndrim kritik, po. Atëherë vjen pyetja juaj, që pse ka vdekje më shumë. Unë mendoj që Covidi është certifikat gjanë, me është edhimshme të thuash Covid, sepse është Covid Certification of Vaccination 19 Covidin. Nërsa, emri vërtet e ti është Corona ose SARS-CoV-2, Corona, Coronavirus, që përdoret më pak, po më shumë përdoret Covid, edhe vaksina përdoret anti-Covid, pra anti-certifikat, zgjoja. Dhe do të thoshe që Corona, Covidi, si duash, ekziston, por doktorët që janë mjek, gjermanët, francezët dhe nga gjithë bota, që nuk janë pak të shi, janë mbi 200.000 doktorë të anashkaluar, tonë që është më i dobët se gripi zakonshë. Edhe unë e besoj ti. Sepse shumë e më i dobët se fruti. Fruti e ka 1.025 koeficient. Malaria e ka 1.030 bjetjar. Nësa gripi zakonshë e ka 1.2-2.5. Kjo e ka më pak se gripi zakonshë. Por, frika që u njizë ke njeriu për shkak të medjave, për shkak të politikës madhe globale, për shkak të politikave qendrore të qeverive të çdo vendi, për shkak të mbylljes, për shkak të maskës,
për shkak të duarve që ti lan orë qaf, për shkak të termometrit ball, për shkak të dorezave plastike që ti vure, për shkak të detergjentëve etj. Të gjitha këto për shkak të zgjatjes, 8 muaj bombardim në media. Nuk ka faj media, jo? Media është bërë një politikë caktuar, nuk ka çmën në këtë rast. Dhe ky bombardim i njeriu e bën nga dy herë më pak që ekziston ky si grip, po quaj grip në gjuhë thjesht. Njeriu e percepton 100 herë më tepër. E percepton 100 herë më tepër. Në panikun e parë mënyrë, do të thonë nëse eksakt. Tash më lejo. Atëherë, njeriu si sëmundën organike, si sëmundën funksionale, njeriu i përjeton njësoj. Pra, në qoftë njeriu ka një kancer caktuar, ka një sëmundje organike, vuan nga dhimbjet, po që sa i e ka të bombarduar turin si funksional, përsëri ndjen sikur e ka atë gjë. Pra, ky grip që erdhi në muajt mars, prill dhe tjera, në vartë të parë, po themi, dhe tashi muret e spitaleve, thotë i malli Luj Pastri, në valin e dytë, spitalet digjen në valin e dytë. Ndërkohë që ne kemi po të njëjtë spitale, kemi po të njëjtë bluzat bardha, kemi po të njëjtë mjek, po të njëjtë mure, maska, tjera, që do të thotë që kur vete njëri në spital, ati e aqë më tepër që spitalet tonë janë me plaka, me viza, me disë plakave, që do të jetë një projektim tjetër i spitaleve tonë. Se fundi ka sema kuaj shkanë qenë, kone italiane, të modernizuara pak. Dhe këto mbajnë, kanë batur me kohën historike mikrobe, palërën më në kushtet e sotme, dhe njëri ju që detruar kërë kënë fjurim të athirën, me në 107 dhe shkonë në spital, pasaj u bunë bishmen, ta një tonë mosonë në spital, për rinë në shpi, për ndërko, kjo ka, si valet dytë, kjo ka një prabje më të male, nga njërë anë, njëri ju e shumë mirë që të preket, sepse e fiton antitrupa dhe i ka kur zbulimi pardjeshëm nga izraelitët dhe palestinezët, dhe nga Amerikanë dhe qeveç, thot, njeriu që kalon këtë lloj virusi, antitrupat e tij last zgjasin. Many years. Even last many decades. Këtë e thot yoga. E thot yoga, urdhoni. E thot yoga. Edhe unë kam thënë muaj mars, që njeriu që kalon Covidin ose gripin, sa do të gripi qoftë, e fiton imunitetin me antitrupave për gjithë jetën. Ndërkohë që këta të porositën dhe tanë që një vit e ullën 6 muaj, e ullën deri në 3 muaj, pas e deri në 3 javë. Pra, është një plan i madhë. Andaj unë e quaj librin plan dhe mi. Qofse mirë të qartë. Përballja me plan dhe mi, sepse është plan. Është edhe e vërtet, po edhe e shumë fishuar për të arritur qëllimin që kanë të prapërsht ke vaksinën. Ndërkohë tash, qofse vemi ke vaksinat, atëherë vaksina, ata thonë vetë, kanë 90% efektivitet. Dhe i tjetri, grupi dytë, kanë 95%. Po e di që të që 5% e trupit e qelizave të shpëtojnë nga mënyra, nga moskapja e vaksinës, që këto 5% ashtë bën shumë rezistente, bën shumë të ashpra, severe, të ashpra. Dhe vitin tjetër, këto nuk e njopin më vaksinën e parë, këto 5% që shpëtojnë, apo 10% ke shpika e parë, dhe 5% ke shpika e dytë e vaksinës. Dhe këto bën shumë të ashpra, dhe aji do provoj një vaksin tjetër, vitin e dytë, pas e do provoj vaksin gjo 6 muaj. Pasa të pëllojnë gjotë 3 muaj. Po vaksinë e tyre, është vaksinë që ndërrujnë nga ADN e njeriu. Dhe po ndërrujnë vaksinë nga ADN, atë nuk është ADN-ja që prodhon antitrupat. Po do jetë vaksina që të prodhon antitrupat, po vaksina do jenë gjomi të mutuara, të ndryshuara për shkak të ndryshon virusi, ose një pjesë e qelizave nuk i përshtatën dot kësaj vaksine dhe bëhen më të forta se vaksina dhe kërkojnë vaksinë dytë, pastaj kërkojnë një tretë, pastaj një të pafundëm. Si tamam si pesticidët dhe antibiotikët. Antibiotiku, prandaj është i pavlefshëm në disa smundje, sepse prandaj edhe është të shumë lojshëm antibiotikët. Prandaj edhe pesticidet janë shumë lojshme, sepse edhe insekticidet janë shumë lojshme, sepse ato insekte që shpëtojnë nga insekticimi i parë, ato bëhen më rezistente, prandaj dhe një insekt tjetër, insekticid. Kështu është pesticidi, kështu është antibiotiku. Pra, njeriu do detyrohet pas 6 vjetësh të përballet me një numër të madh vaksinash dhe një pjesë e mirë e tyre do jenë të skartuar ti, ose të damlosur, ose të sumurur, ose paralik, si që ka ndohër në Afrikë, që ata janë gjyqe në kontarë, Afrika dhe India, me atë që shpik vaksinë. Aje e di njëri unë, e di kompjuter o dhe. Si që bënë vaksinat këto antiviruset në kompjuter, ashtu ka bërë dhe virusit dhe antivirusit, po e di njësa e shu planëve, ka qenë 2010, që me ndohet këtë plan për të arë në 2020, në 2019. 9 vjetë, pregatit e planë. Po, pa, 9 vjetë, pregatit e, po. Kështu që është shumë e rëndë për mua situatë, atëherë, këtë gjuan në e njërë ti mjekët,
që të thonë, o popull, o njerëz, o ju qytetarë botës, përgatisni të ushqeni mirë gjakun tuaj, në mënyrë që gjaku juaj të ushqejë rruazat e kuqe, në mënyrë që gjaku dhe rruazat e kuqe të ushqejë rruazat e bardha, dhe këto rruazat e bardha janë ato që vrasin viruset e mikrobe që ju nga jashtë. Ja. Po e diti që Nën Tereza briste me udhra në xhep kundër leproze edhe nuk e zinte? A e diti që doktor francez briste me udhra në murtaja dhe në malaria? A e diti që popi shqiptar që zën kaq pak është për shkak të vaksinës antimalaria edhe për shkak të gjakut zero negativ që ka me mira vjet ku është ndeshur me viruse? Për 25.000 vjet është gjaku shqiptar zero negativ. 25.000 vjet para Krishtit që kanë ndryshuar poli magnetik i veriut, kanë ndryshuar dhe gjaku dhe ky shqiptar thon amerikanët ka gjakun, kokën dhe formën e kokës dhe gjakun e ka njësoj si fosili 25.000 vjetë për para. Dhe këta shqiptarë që janë 27% që kanë gjakun zero negativ, këta po thuajse preken let ose i qfarë. Dhe pjesa tjetër me gjak A, A, B e tjera, ata edhe preken sigurisht dhe pra kemi të bëjmë me gjitha rastet e Covidit me një problem ke formula e gjakut, i cili ky gjak ose më fikset nga Afrika, ose më pikset nga 5G-ja, nga rjeti 5G, ose më pikset nga një ndotje që ka pësuar më përpara trupi i ti, qoftë për duan, qoftë për ndotje me disi, qoftë për mbushje 30% e gypit mushkris, mbushje 30% me silikon, me ndotje me disi të një fabrika të afër, dhe kur vjen momenti që mushkria kërkon gjak nga zemra, për të nxjerrë CO2-n për të marrë oksigen, ajo nuk e bën dot rrugën e plot, sepse duhet ta bëj 100% pistoni i mushkërisë rrugën për të fitur oksigjen. Nuk e bën dot sepse ai ka fitur ndotje mjedisore 10 vjet përpara, 5 vjet përpara. Pra, gjaku trembet dhe pikset për shkak të 2-3 gjërave. O ndotje mjedisi, o trembet friksohet, pra nga është dhe fjala trembet. Dhe ose nga 5G-ja. Dhe këto trembje bën që të dalin embolet, mikroembolet, trombet, trombocide të dalin nga gjaku dhe qarkullojnë të lira në gjak dhe në një moment caktuar kur oksigjeni bie ato mpiksen se nuk kanë oksigjeni në dur duke mpiksur bëjnë klog thot yoga, ky klogu ngec o në zemër, o në mushkri, o në kem hematom, o në tru hemoragji to janë vdek andale këta nuk bëjnë autopsit se i del kodoshteku nga ajoti kështu që në kuptim vdeket e shumëta janë vdeket nga Afrika që aji është një sëmundje profesionale edhe nga frika e Covidit që aji e ndjerën ku nati i diq fqinja, i diq shoku i ngusht edhe prejeton keq dhe aji me fond keti temperatur e shëllimshme i bëjt qytetarve shqiptar një temperatur për shkak të kondicionerit për shkak të një korrenti për shkak të një rrymë, për shkak të një ftoje aji thotë jam e Covid dhe ky Covid aji vete bën tamponin që s'duhet shkojt bëjnë tampon u s'kam bërë as tampon, u s'kam bërë as test, u s'kam bërë as i gjedi unë kam pudhur 2000 plaka. Më kanë pudhur, disa kam thuan ndima ke, më kanë pudhur plakat dynjaja nga fushkruja, nga fojçike, në Maminas, në Marikaj, në Vor, në Puk, kam thuan ndima, dhe sa më djerë parë. Kam pudhur sa duash ti plaka dorën, apo më kanë pudhur në baldi. Që s'më ka zërë më, që se nuk besoj, sepse besoj ke kjo tjera që tash. Zoti Guri, më bëjnë sinjal nga regjia që jemi në fund minutazhit. Mirë në rregull, hajde, mund ti përfitove një që mos e kam thënë ngjëherë tjetër. Kështu që mirë në rregull. Unë falenderoj shumë bile që më dhe gjithë mundësim. Falenderoj që të kisha në studio nëpërmjet Zoomit, platformës Zoom. Po, faleminderit, edhe unë falenderoj. Falenderoj. Mirupafshim. Mirupafshim. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim në një lidhje online me studiosin Sazan Guri. Ne do të takojmë sërish në misionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.